Sot po përgatis pitalka tepër të mira, të buta dhe të shijshme, edhe me një recetë shumë të lehtë. Fillojmë dhe i përgatisim. Së pari për me përgatit recetën na nevojiten 20 gram maja buke të freskët, një lugë të mesme sheqer. Mandej shtojmë 500 ml ujë të vakët. Vazhdojmë me përzim derisa të shkrihet maja e bukës. Mandej shtojmë miellin. Miellin do e shtoj gradualisht nga pak. Shtoj kryp, një lugë të gjellës me kryp. Edhe miell shtojmë 700 gram. Pra, miellin e masim mirë 700 gram, ose nëse nuk keni një matëse, atëherë e shikojmë videon për të kuptuar si duhet na duket brumi. Koni brumi është i butë, mundeni me përzi edhe me lugë po të doni. Shikone, është i butë që ngjitet për gishte. Tash po hedhim vaj, 1 deri në 2 lugë të gjellës, edhe vazhdojmë tash i japim formë brumit. Mandej brumin do ta la që të dyfishohet mirë. Brumin e la në një ambient të ngrohtë edhe kështu derisa brumi t'na dyfishohet mjaftueshëm mirë. Është shumë e rëndësishme që, që brumin e kemi gati, atëherë vazhdojmë edhe e ndajmë në kuleç. Pra brumi është i butë, ju ngjitet. Tash siç po e shikoni, hedhim nga pak miell për shkak se ngjitet brumi. Derisa të formojmë kuleçët. Këtë brumë që po e shikojmë këtu, do ta ndajmë në 6 kuleç të vegjël. Pra krejt këtë masë në 6 kuleç. Edhe tash po vazhdojmë edhe po i formojmë kuleçët. Ju japim formën e rrumbullakët. Miell do të përdorim aq sa na nevojitet, duke e kontrollu me dorë, pra që ta kemi më lehtë formimin e kuleçve. Pastaj e marrim një të kuq të vesë. Dy lugë të gjellës kos edhe i bojmë bashkë, duke i përzi kështu. Me këtë përzierje, pra këtë masë, do t'i lyej mbi pitalkat. Pasi pitalkat kanë pushuar për 15 deri në 20 minuta, tash varet nga ambienti ku i keni lanë me pushu, marrim masën edhe ja hedhim mbi, kështu si në video, e mandej ju japim formë pitalkave. Pra 1 deri në 2 lugë kos ose aq sa do të ketë nevojë, me gishta i japim formë pitalkave si në video. Kështu pra i përgatisim recetën. Unë ju them se kjo recetë do t'ju pëlqejë shumë nëse do ta përgatisni dhe ju. Ka një aromë tepër të mirë, tepër të veçantë, pak susam mbi, nëse dëshironi, pra mund t'i hedhni dhe i shtim në furrë në temperaturë 230 gradë. Gjithmonë furrën e shporetit e nxehim 10 ose 15 minuta para se me shti me pjek pitalkat. Pasi pitalkat janë skuqur mbi kështu, atëherë janë gati edhe mund t'i largojmë nga shporeti. Menjëherë, kështu të nxehta, i mbulojmë edhe i lajmë që të zbuten. Mandej i pjekim edhe tepsien e dytë në të njëjtën mënyrë. Pitalkat zakonisht hahen të nxehta, sepse janë tepër të shijshme, e kur të ftohen nuk e kanë atë lezetin sikur që i hamë kështu të buta edhe të nxehta. Unë i lash të mbuluara për pak minuta edhe tash janë gati. Nëse do e përgatisni këtë recetë, na shkruani edhe ju në koment. Kjo ishte e gjitha, mirëmbetshi.